Një nga emancipimet më të mëdha që ka shoqëria demokratike në tërësi është e drejta për të votuar. Kjo forcë që është dhënë popullit të çdo shteti ka ndryshuar dhe është jetërsuar gjatë periudhave të ndryshme kohore, në këtë rrjedhje është edhe Shqipëria. Shqipëria thuhet se çdo qeveri ka udhëheqësit që meriton dhe ç'është e vërteta, Shqipëria nuk i ka pasur udhëheqësit më të mirë. Jo se i kemi merituar, por le të themi se kështu kanë ardhur rrethanat. E dim se demokracia nuk është në ditët e saj më të mira, duke u nisur edhe nga procesi i fundit zgjedhor, që supozohet të jetë më demokratiku në botë, që është Amerika, në zgjedhjet e fundit. E në fund të i procesi le të shpresojmë, apo le të themi se fitoj demokracia. Ky vit është një vit zgjedhor në Shqipëri. Ky vit zgjedhor vjen pas një viti jo fort të thjeshtë nga psikologjia, nga ekonomia, nga jeta sociale, sepse vim nga një vit pandemik, i cili nuk ishte parë më parë. Jemi në një situatë që të rinj duan të iken nga vendi ku kanë lindur, si nga qyteti apo nga fshati ku banojnë, në një qytet më të madh dhe më të mirëzhvilluar. Po ashtu duan të ikun edhe nga Shqipëria për një jetë më të mirë. Dëshira ideale do të ishte që të rinj të mbajmë në Shkodër, të mbajmë në Shqipëri. Pse të ikem? Kur mund të kontribuojmë për vendin ton, kur të gjithë të mirat i kemi dhe mund t'i bëjmë këtu. Unë e di që nuk është e lehtë askund, por mund t'ja dalim së bashku, sepse Shkodra i ka të gjitha. Më bën më shumë besim plot kjo nga një thënie që dëgjoj gjithmonë sa herë që vizitoj Kosovën, dhe kur më thonë që jam nga Shkodra, a e din se kur Zoti krijoi Shqiptarin, dy oke gjysëm ja la në Shkodër dhe pjesën tjetër gjysëm oke jo adha të tjerve. Prandaj them me vete se mund ta kthejmë gjallërinë, plogështinë në diçka më të madhe, në një qytet aktiv dhe jo vetëm. Duke u nisur nga titulli dhe kërkesa që kam për këtë, në këtë artikull, për popullin është që të votojnë, të thonë mendimin e tyre nëpërmjet votës, sepse ende nuk e dim se çfarë kemi në dorë, se sa të fuqishëm jemi në procesin e vendimarrjes, ndërsa për kandidatet kërkesa që kam është që të qëndrojnë më afër personave që i kanë votuar. Nevojat e tyre të jenë më vulnerabël, më të prekshme, pasi zhvillimi i një vendi vjen nëse populli i tij është i zhvilluar. Do doja që për këtë çështje, e cila është thelbësore këtë vit, të thosha, Shqipërinë mund ta bëjnë vetëm shqiptarët. Të kërkojmë më shumë për veten, le të kërkojmë shërbimet që meritojmë në arsim, në shëndetësi, si dhe në administratë. Le të mos e shesim votën, të kërkojmë vetëm atë që meritojmë, të meritojmë dhe të punojmë më shumë për këtë vend, për të mirën tonë të përbashkët të quajtur Shqipëri. Letër drejtuar votuesve dhe kandidatëve për deputet nga Klodiana Seraj. Mirëmëngjes, mirëseardhe. Mirëmëngjes dhe faleminderit për ftesën. I dham më shumë zë edhe më shumë hapësirë letrës tënde. Fillimisht, nga se është iniciuar kjo letër? Ku e more atë sfundun e parë për ta shkruar një letër të tillë? Fillimisht, kërkesa nisi nga qoftë nga të afërmit e mi, nga shoqëria, nga rrethim, si në punë dhe çdo vend kur si të rinj, por edhe moshat e tjera nuk duan të votojnë. Duket sikur e kanë humbur shpresën tek qeverisja, tek ata që të cilët realisht na udhëheqin dhe që duhet të jenë zëri ynë në çdo kërkesë tonë që kemi, në çdo shërbim, në çdo përballje, si në shëndetësi, në arsim, në shërbime administrate, postare dhe në çdo vend tjetër ku ne duam të marrim atë që realisht meritojmë. Dhe e shikoj edhe duke parë edhe nga persona që votojnë, përqindja është shumë e ulët. E para kjo, për t'ju drejtuar atë personave që janë në moshë madhore për të votuar. Ndërsa përsa i përket kandidatëve, unë po bëhen dhe 8 vite që votoj edhe gjithmonë kemi pasur këtë idenë si kur kandidati realisht duhet të jetë më vulnerabël, duhet të jetë më i prekshëm për nevojat e qytetarëve, për kërkesat e tyre, ndërsa ne jemi mësuar që ata të shikojmë si të paprekshëm. Pse mendon ti se është kaq e rëndësishme për të votuar? Ndalemi fillimisht tek qytetarët, pastaj kalojmë edhe tek ana përballë qytetarëve. Po, si që kam shkruar edhe në artikull, le të marrim të procesin e fundit zgjedhor që ishte në Amerikë. Nëse shikoje të gjithë lobonin edhe kandidatet e tyre, fillimisht shkoni votoni, pastaj kur shkosh e bën zgjidhjen tënde, do më thënë në momentin që dëshiron të bësh atë shënimin se cila mendon se ka programin më të mirë për vendin tënd, atëherë do të vendosësh. Por e rëndësishme që të shkosh të qëndra e votimit, që ti të bësh pjesë e vendimarjes. Sepse ne të gjithë mendojnë se janë të parëndësishëm, por realisht unë jam e bindur që nëse të gjithë votojmë, do
jemi më koshient se sa vler ka vota jon. Dikush thot po një vote imja, një vote jotja, një vote dikuj tjetër, na bën që realisht edhe kandidatet edhe parlamenti që na përfaqëson, por edhe pushteti lokal, të thonë shikoj se kanë votuar më shumë se 30%, kanë votuar 40%. Dhe nëse ne votojmë, atëherë ne kemi të drejtë edhe të kërkojmë. Un kam votuar dhe kam të drejtë të kërkoj shërbimin që meritoj. Në qoftë se nuk votoj, në qoftë se rri në gjendje sedentare, në siç është ai uji që rri nuk është se cilën ndonjë gjë të mirë. Absolut. Kështu që edhe kur voton ke të drejtë të kërkosh. Ambasa këta qytetar, tani unë po bëj avokatin e qytetarëve. Ambasa këta qytetar nuk ndihen të përfaqësuar mjaftueshëm. Janë lodhur, se për thënë vërtetën ne kemi pak a shumë të njëjtat figura politike prej shumë vitesh, gati 30 vite. 30 vite janë ko më se mjaftueshme për të parë se sa i vlen lëkura njërit apo tjetrit. Çfarë ditë bëj njëri, çfarë ditë bëj tjetri? Sa të mirë është njëri, sa të mirë është tjetri? Dhe në këtë situatë që jemi, a mund të justifikojmë qytetarin nëse nuk ka dëshirë për shkuar për votuar se asnjëri nuk e përfaqëson? Po pra, po qytetarët e kanë në dorë këtë. Pikërisht për këtë themun se nuk e dim se çfarë kemi në dorë. Qytetarët e kanë në dorë për ta ndryshuar. Edhe e shikojmë edhe nga proceset e zgjedhore që edhe këtë listat, domethënë nëse shikojmë kandidatet edhe të fundit, e shikojmë që nuk janë më të gjitha të njëjta fytyra. E ka kuptuar, është kuptuar se populli është lodhur, nuk dëshiron më të njëjtat skenare, nuk dëshiron më vetëm të njëjtat fjalë copy paste të thona në çdo vend, të thona si nga çdo drejtues që na udhëheq. Kështu që ata e kanë në dorë që ta bëjnë të ndryshim. Në qoftë se nuk e bën qytetari, kush do ta bëj? Në qoftë se nuk e bën shqiptari, në qoftë se nuk e bëjmë ne, në qoftë se nuk e bën secili nga ne që jeton këtu, si në lagje, si ai që kërkon të bëjë një shërbim, atëherë kush do ta bëjë? A jemi ne qytetarë mjaftueshëm të emancipuar për të kuptuar detyrën që kemi ne krahasoj votës? Mendoj që na duhet pak punë, por uroj vërtet që të jetë ndoshta ky vit të jetë disi më ndryshe që realisht ta kuptojmë. Edhe po flas një rast konkret me një bisedë me një fëmijën tim që më tha, unë shkoj për të votuar, tha, sepse ndjej detyrë, tha, është detyrë që unë si qytetar të votoj. A e shpall votën e pavlefshme, a nuk votoj fare tek fleta e votimit, por e rëndësishme që unë ta vendos firmen aty që kam votuar, ndoshta unë vendos të protestoj në këtë mënyrë që votën e shpall të pavlefshme, por e rëndësishme që të shkojnë tek. Pra detyra bëhet, qytetari e ka për detyrë për të votuar, për të thënë fjalën e tij. Nëse dëshiron pastaj edhe të kërkoj, pse u bë kjo, pse nuk u bë ajo? Pse u realizua ky premtim, pse nuk u realizua, se nuk kemi ndonjë ndonjëherë që themi pse u realizua ky premtim elektoral. Vazhdojmë të jemi në të njëjtën situatë që përsërisim premtimet elektorale prej shumë vitesh fatkeqësisht. Sa fuqi ka vota? Vota është ajo, vota është më fuqishmja në këtë rast. Sepse ne zgjedhim. Pyes jo pa qëllim se njerëzit duken pak e marrin lehtë këtë pjesën e votës. Kam dëgjuar shpesh edhe në emisionin Info Plus të thohet që ata tashmë e kanë vendosur kush do të na përfaqësoj për 4 vitet e ardhshme, kështu që vota jon nuk do të bëjë një ndryshim. Është vërtet e kam dëgjuar edhe unë, por realisht ky ka qenë edhe qëllimi i këtij artikulli, që akoma nuk e dini se sa të fuqishëm jeni, akoma nuk e dini se çfarë keni në dorë. Dhe realisht po ta mendojmë ne kemi shumë në dorë. Ne po të marr një parantezë që nuk është ndoshta shembulli më i mirë, por le të shikojmë qoftë edhe personazhet publik, personazhe të tjerë nga bota e showbizit, në rrjetet sociale, po marrim shembull Instagramin me çaj, është më in, më popullori për momentin. Nëse shikojmë që një nga prej këtyre personazheve bën diçka që nuk është në konform me vlerat që ata përfaqësojnë, me vlerat për të cilën ato e ndjekin, shikojmë që numri i ndjekësve bie në mënyrë drastike, qoftë edhe 20.000, 30.000 me një herë. Dhe këtu kuptojmë se realisht nëse shqiptarët në këtë rast për të gjithë kanë të munden të hipin në piedestal, ata mund të jenë edhe ata që mund të rrezojnë. Por ne nuk kemi akoma të vetëdijshëm për këtë gjë. Prandaj mora parantezën e rrjeteve sociale, se shikoni çfarë bëjmë këtu, mund ta bëjmë edhe me një vendimarrje që është më rëndësishme, që varet e ardhmja tyre, ardhmja fëmijëve tyre, ardhmja e vendit, edhe që të bëjmë më të mirë për vendin tonë.
Kjo do ishte idealja në fakt, punojmë fort, sepse se cili nga ne ka një detyrë për të punuar, se cili nga ne ka të përgjithsinë qytetare, të cilet shpesher zgjedhim të anashkalojmë, dhe zgjedhim të mos e kemi parasysh edhe detyra që se cili prej nesh ka për të realizuar për kashi Shqipëris, për kashi Shkodrës, për kashi vendit ton. Se mendon se shkryuar një mit ka që i paprekshëm për politikën. Pra pse mendojmë se politika, se qeveria nuk mund të ndikohet nga populli, nga qytetarët? Sepse figurat që kemi pasur ndër vite janë ato që janë quajtur të paprekshme, që kemi parë edhe lajme që për shembull kanë qoftë edhe në universitete ose qoftë edhe në politikë, një personazh që është shumë publik, ti themi, sepse ka të mbrojtë krahët e tij, domethënë ka ndodhur një skandal, është gjykuar siç ajo çudia më e madhe 3 ditë zgjat dhe është rikthyer përsëri në të njëjtin pozicion. Prandaj edhe ne jemi sikur stepor dhe nuk ju vë realisht nuk duhet ju vëmë faj. Por duke parë edhe nga vende tjera, për shembull, është shumë futuriste të marrim Finlandën apo qoftë Amerikën të marrim, por pse jo, ne duhet ta nisim nga diku, në qoftë se nuk e nisim nga diku, nuk mund të mbrim askund. E vërtet, edhe rruga më e gjatë nga një hap fillon. Pikërisht. Që hap pas hapi, shkojmë larg nga ta destinacionin që ne duam, Shqipëria, një vend më i mirë për të jetuar. Kalojmë ka ana tjetër e përballë qytetarëve që janë kandidatët aktualisht për deputet. Çfarë i kërkon ti kandidatëve përmes letrës tënde? Fillimisht të mos bëjmë premtime që nuk mund t'i mbajmë. Kjo është e bukur, më pëlqen. Qoftë edhe gjërat të vogla, qoftë edhe shtrimi një rrugë, sepse nga çfarë shikojmë problematikat më të mëdha këto janë. Infrastruktura, përmirësimi shërbimeve që të na ofrojnë, besoj edhe je edhe vetëdijshme atë se shërbimi që na ofrohet në çdo institucion shtetëror lë shumë për të dëshiruar. E vërtet. Burokracinë, vonesat, nuk kanë të gjithë kohë dhe nuk kanë të gjithë nerva, për shembull një person i moshës së tretë që është i moshuar, nuk ka kohë që të shkojë, jo shko këtu, shko te kjo zyrë, shko te kjo zyrë të marrësh këtë film. Asnjë person që është në punë. Sigurisht le pastaj që këto që janë në punë, sepse çdimi i ditës është kohë. E kjo është e dyta, përmirësimi shërbimeve, do më thënë. Dhe të mos jenë të paprekshëm, të mos jenë si kur t'i shikojmë nga largë dhe të themi, o, po kalon, jo, të shkosh, të takosh, t'i thuash kërkesat, t'i thuash nevoja, t'i thuash shko se këto problem kam, a mund të zgjidhësh, do më thënë. Edhe ne kemi disa kandidatë që nësi shikojmë që janë më të prekshëm, ato janë pra, më popullor, i kemi disa kandidat. Janë disa që janë më të prekshëm. Nuk janë shumë, por do me thamë qoftë edhe të marim shembullin e atyre, pse jo, se atë kërkon besoj popullit, se cilin nga ne që ka frikë të dalë të takoj, për shembull një përfaqësuesin e tyre që për fund ka votuar shumica, ka votuar pakica, se parlamenti nga të gjithë krahët bëhet. Nëse nuk e kam votuar unë, e ka votuar dikush tjetër, por ideja që është në aty për të na përfaqësuar. Kështu që të jenë më vulnerabil në kërkesat që kanë secili qytetar. Absolutisht, po edhe të jenë më të kujdesshëm për të realizuar të gjitha ata premtime, që ka është shumë e rëndësishme, por jo vetëm një herë në 4 vite, sepse gjatë 4 viteve populli ka nevojë për kandidatët, për deputetët e tij, ka nevojë për qeverinë që të punojë fort për këtë popull. Për çdo ditë të këtyre 4 viteve, pastaj edhe një herë tjetër vazhdojmë 4 vite të ardhshme, e kështu vazhdon sepse kështu ndërtohet në fakt një demokraci e shëndetshme, një demokraci funksionale për qytetarët. Shitja e votës është një tjetër problematik e shumë e thekshme. Shitja e votës është një nga, besoj, është shumë e thjesht edhe më trishton fakti që ne diskutojmë në 2021 shitjen e votës, sepse do të thotë që ti vendos vetes një çmim. Dhe asnjë person në këtë botë, po e kalojmë që ti, për shembull, ty të ka sjedhur, po e kaloj pak edhe nga besimi, ka sjell Zoti në tokë, dhe nëse ti e shet votën për një vlerë X, të caktuar, monetara, po çfarë do lloj gjëje që ta shesësh votën, do më thënë që ti vlen aqë. Edhe unë pashë edhe një thënje, që nuk më kujtohet kush e ka thënë, dhe më thënë, në që se ti shitesh, ti po e detyron personin përballë që të japë gjithmonë këtë çmim. Dhe më thënë,
do të humbasësh identitetin tënd dhe do të thuash që personi që do të vi ta kërkoj për të dytën herë ti ka zhvlen, do të thoj. Mbas edhe më pak tendenca është për të zhvlerësuar. Gjithsesi, po, dhe në qoftë se ti e shet votën ti, do të thonë në qoftë se ti shitesh për aq pak, do të thotë që ti nuk je të drejtë as të kërkosh një shërbim, do të thotë që ti duhet të tërhiqesh, dhe thotë shiko se unë kam shitur votën edhe nuk kam drejtë të kërkoj, më ka kryer aq sa më ka kryer, që realisht asnjë vlerë monetare, besoj. Të paktën duke parë nga këto vlera që qytetarët marrin, asnjë nuk vlen se sa identiteti i një personi, sepse ti po vendos të dhënat e tuaja, po vendos identitetin tënd, po vendos emrin tënd mbi atë çmim sa kushton vota. Dhe nuk do të zgjidh asnjë problem tëndin, asnjë hall tëndin. Fakti atë do të personin, deputetin apo përfaqësuesin do ta bëj të pasur ndoshta, sepse ai bëhet i pasur në momentin që shkon në parlament, ndërsa ti sa vlen? Atë sa ishte. Vlen vetëm sa një vot, vlen vetëm sa atë sa ke shitur. Absolutisht, dhe kjo është shumë e trisht, në fakt, mendoshe, si që thua dhe ti vazhdojmë, ende në vitin 2021 të diskutojmë për shqit blerje votash, se fajtor janë edhe ata që tentojnë të blejnë votën, në fakt, jo vetëm ata që e shesin votën, edhe unë do të kërkoja me shumë zemër, në fakt, që të mos e shesin votën, sepse është e vetëmja herë që populli e thot fjallin e ti, njërën 4 vite për fatet e këti vendi. Është një situatë vërtet shumë e koklavitur kjo ta diskutojmë pjesën e votës, por a meritojmë qeverinë që kemi? Se jemi të gjithë bashkë në këtë mes. Në mos njëri, tjetri, mbase njëri mund thotë jo, po unë nuk e kam atë shpërgjegjësi, por unë them është një shprehje shumë e bukur, asnjë fije floku bore nuk e quan veten përgjegjëse, por të gjitha bashkë bëjnë një ortek. Është shumë e vërtetë. Kështu që se cili nga ne është fajtor për gjendjen aktuale të Shqipërisë? Është shumë e vërtetë, që fillon edhe që nga komuniteti i përbashkët. E mira përbashkët është qoftë edhe lagja ku banojmë, se si trajtojmë një kafsh rrugë, se si trajtojmë qoftë edhe koshin e plerave si që kemi tek lagja, për shembull. Fillon nga çdo gjë, fillon nga aty, edhe për ta besoj që paktën frymëzimi më i madh mua më vjen nga thënia që Clinton ka thënë kur ka fituar zgjedhjet, tha: "Mos pretendoni se çfarë bën shteti për ju, por çfarë bëni ju për shtetin tuaj." Sepse ti e zgjodhe këtë shtet në fund fundit, ti e votove, ti e zgjodhe, kështu që ai ty të përfaqëson në mos 20%, 30%, ata që kanë fituar shumicën për fund do të përfaqësoj. Kështu që letë meritojmë më shumë, letë marrim vetëm atë që meritojmë. Unë mendoj se Shqipëria, shqiptarët, një ndër popujt më të vjetër që në Europë edhe në botë, mendoj se meritojmë më shumë, mendoj se nuk duhet ta kishim zgjatur kaq shumë të tranzicionin që po na merr. Se nuk po e shohim atë dritën një shile. Po sepse duhet të fillojmë nga ne. Në qoftë se ne nuk jemi vetë, në qoftë se ne nuk fillojmë nga secili prej nesh, nuk ka nga ta, nuk kemi nga t'ja mbajmë, domethënë shqiptar, vetëm shqiptarët e shpëtojnë realisht Shqipërinë. Edhe, e kjo në fakt ishte edhe një ndër fjalit më goditse të letrës tënde, në fakt që më ka pëlqyer shumë fort. E disa herë dëgjoj shprehjen që të na kishte marrë Gjermani, po t'ja japim Amerikanit, po edhe më irriton shumë kjo shprehje, kjo pafuqia që na ka kapluar të gjithve, kjo varja e shpresave tek dikush tjetër, ku në fund fundit punët e shtëpis i bën ti. Nuk vjen kërkush tjetër, kështu që ishte vërtet një shprehje shumë e fortë, unë uroj vërtet që ta kuptojmë sa më shpejt jetë mundur, që Shqipërinë e shqiptojnë vetëm shqiptarët. Askush tjetër, sepse vetëm ne kemi në dorë, ne jetojmë këtu, ne dimë nevojat e secilit, nuk mund të presim që dikush të vi nga një, për shembull një huaj. Unë dëgjoj të rinë që thonë, ne kemi nevoj për huaj të vinë të na japin mend. Po kush e njeh më mirë se ne njëri tjetrin? Askush tjetër. Absolutisht e vërtetë, kush e di më mirë çfarë i dhem këtij vendi, çfarë ka nevojë ky vend? Vetëm ne që jetojmë këtu, vetëm ne që e kemi këtu për ditë edhe e kishim edhe do vazhdojmë ta kemi këtu. I katrimbe. Një tjetër plagë që ti e ke përmendur në letrën tënde, një plagë që po vazhdon edhe thellohet për Shqipërinë. Është shumë e vërtetë. Unë e cek shpesh edhe e përmendi që edhe unë jam një ndër ata që dua të ik ose kam ikur,
dhe por kur je atje kupton gjëja që më trishton më shumë është sepse se fakti se si ne lulëzojmë kur shkojmë atje. Të gjithë të rinj, të gjithë të rinj këtu janë kaq të pa, kaq shumë rënd ta them moralisht janë të pashprehur, sepse qoftë studente që kanë mësuar shumë, qoftë të gjithë atyre që kërkojnë një mundësi më të mirë nuk i jepet, për shkak se theme është e trishtuar dhe këta themi që dihet më se si është këtu në Shqipëri, por pjesa që edhe më pëlqen, por edhe që nuk më pëlqen është fakti se si ne lulëzojmë. Shqiptarët kanë të gjithë poset rëndësishme në vendin ku shkojmë, të gjithë, wow, thonë, si ka mundësi, nuk e asnjë të rinj europian, pakten ata që njohë unë, nga pothuaj se çdo shteti i Europës, por edhe më largë, edhe jashtë, edhe në lindjen e mesme, edhe të largët, që përfundon sistemin arsimor universitar për atë sa i është dhënë. Të rinjë shqiptarë përfundojnë për 3 vite, nuk ke asnjë europian që përfundojnë për 3 vite. Dhe prandaj ne kur shkojmë atje ne lulëzojmë dhe bëhemi të parët në gjithë. Sidomos kjo periudha e pandemisë na ka treguar se sa mjekët, sa virologët, sa infeksionistët ne i kishim në përbot dhe nuk e dinim se ekzistonin. Ishin studiues, ishin shkencëtar, të cilët ishin shqiptar dhe shqiptar, jo shqiptar me një origjinë të largët, por ishin shqiptar që kanë ikur nga ky vend sepse nuk i kanë gjetur dot mundësitë e tyre. Nëse flasim sot, a janë të rinë të pamotivuar, pra nuk duan të punojnë për këtë vend, apo realisht nuk kanë mundësi për të punuar për këtë vend? Jo, mundësitë ekzistojnë sepse dihet që Shqipëria është një vend që nuk është i zhvilluar, është në zhvillim, kështu që mundësit janë, por thjesht ne kërkojmë, pasaj ne jemi edhe, ne të rinjt shqiptarë kemi parë që duam të bëhemi edhe me njëherë drejtor, ndërkohë që shkallët fillojnë që nga hapi parë, si që the, që nga postet në vetë, duhet të fillojnë me një hap, fillimisht. Jemi mësuar edhe me këto, sepse në vendet tjera ne punojmë çfarë do lloj pune, për dhe këtu jo. Dhe këtu nuk punojmë, sepse këtu duam të jemi më njëherë në poste të larta, në poste të rëndësishme. Por edhe kjo le të shërbejë edhe kjo si një nizëm që fillojeni me hapat të vegjel, pastaj realisht do të arrini, do të mbrini diku. E di që mundësit janë të vogla, por ama të mendojmë pak më larkë, të mendojmë që fëmijët tanë të duam të rrisim këtu, fëmijët tanë duam të rrisim me... Si që themi, e ke vënëri, për shumë kur vinë fëmijët e ta formetan për jashtë, janë ka që në gjithor, ka që të pa fajshëm, kështu që ndërsa krahasuar me këtu, janë... Ndryshon. Si, po, është vërtet, janë më të stepë, por janë më të zgjuar në fund, pa ndaj lullësojmë kur shkojmë andej. Absolutisht e vërtet. A ka shpresë? Pa tjetër që ka shpresë. Ne kemi të gjitha dhe kemi çdo gjë. Shqipëria është kaq shumë e bukur. Jo më larg se dje, pas dite shkuam në një fshat në Dajç dhe është një zonë, nuk e di ke dëgjuar për Bregicën dhe është një mrekulli, është i vogël, por ne nuk e dim se janë këto vende. Po, ne duhet që secili nga ne të kërkojmë atë vendin që shikoj se Shqipëria realisht mund të bëhet. Nëse ke parë edhe një video që u bë super famshëm, çfarë do thotë jetosh në Shqipëri ku edhe i dha zë edhe themeluesi i Facebookut. Shikoj se realisht Shqipëria i ka resurset, i ka gjithçka përfund për ta bërë. Kështu që ne duhet ta rikthejmë njerëzit. Na duhet njerëzit që ta rikthejmë shpresën. Siç ka thënë Gjergj Fishta, Shqipëria u bë tani të bëjmë shqiptarët. Edhe mund t'i bëjmë shqiptarët. Unë besoj fort se mund t'i bëjmë shqiptarët. Se shqiptarët janë, mjafton pak kuraj, mjafton pak shtytje, pak nxitje, me një letër, me një emision, me një përçafim, me një fjalë të mirë, me një hapësirë të mundshme, bëhen edhe shqiptarët. Po, unë jam besim plot e kam thënë se mund të bëhen. Realisht, nuk, si eshtë, mos shkojnë një askun tjetër, çdo shkodran të paktën, shkojnë Kosovë, ti thoj që është nga Shkodra, dhe ta shikoj adhurimin që kanë Kosova, mendojnë, ne i na shikojnë si Kutadjun, si Paris, apo nuk di një nga vendet, zdi të gjej një vend që është me zhvilluar në botë, ashtu na shikojnë. Dhe duhet ta fillojmë ta mendojmë vetë, se cili ta besojmë që realisht kështu është, dhe pastaj do të harrojmë që e kemi besuar dhe e filluam si ëndër dhe do të realizohet vërtet. Absolutisht po. Më pëlqen shumë fjalët që thua, më pëlqen shumë letra jote dhe nuk ishte nisje më të mbarë të ditës se sa kaq. Falenderoj shumë. Shumë faleminderit Noela, faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe ju miq që keni përcjell një intervistë të tillë. Urojmë ta kemi merituar privilegjin e kohës suaj.